I Bujanovci vjen Presheva, Suhareka e Malisheva, ej, Tokonovsku e Podujeva. Të ma marrë qatë birë, mo? Bjere! Ha! Bëf mirë. Faleminderit. Qysh ka lutë pa ca synë në dorë? Super! Ah, mos t'isha konune. Me gjujt pare muzikës, 2000 ja kom gjujt, a kom kallë bre aty. A më gjeni ju mu, çfarë bosi jo? Hey. Po, krejt në gjohë. Po, për herë dashën, opa të synë. O, herë E, martove djalin pas O, herë pashë, pësnik? Po? Mos e pa për naimin e ka? Qenë kave të cimi është edhe. Që të cimi. A ditën e mirë. Ditën e mirë. O, të bëf mirë, Naim. O, a mu i qovë, më sasil? Qysh je, mare? Që e mirë, qysh jeti? A pushove? Hiq. Ja, hiq kom pushu. Aha. Pi darsmës, pi banketit, drejte në dungoj. Hala tu pija? Ah, hala. I ti bollan bark ta pift, ha. Pse më pse pa thu kështu? Si shpa thëm kështu? Pa a di që shka bën nipi pra o, gjaja. O, të pash pram. Pa e kum vëllezër, a kum kall. Jo, po, mare ki kall. Ja kum gjujt muzikës 2000 euro. A, mashallah të koft. Pse, a pak të dokëna? A? A pak të dokëna? Kush tha ti me e gjujt muzikës 2000 euro? Po mos t'isha konuna ta rrishin si në gjumë. Kur si në gjumë? A e kum kall aty jën. Ka kallë mare ti. Po, a ki po, ju viki i natë kretve. Kujnë i viki na? A ki po, moni? Shka, moni? A, nuk dil ka as me kësy as kur gjo. Tani ja ku ja gjuj se unë e parë, gjuj parë, gjuj e lez aty. Qaj moni, Po? 4 ditë para darsëm ka ardhur te shtëpia, tha, o, po sa syt fort. Tha, a dush me të pru mish, a dush parë, thash parë, 200 euro, jo bre shumë, me gru ka ardhur darsëm. 200 euro mi ka qit. Ty s'kom pa dezi atë atë darsëm si knus aty, si fildish dilshe, si qitë shëbakshrish aty aty tu, Po, tu, tu qitë qallum. A pak për dokët 2000 euro? a? Për shka ti mi a dhënë 2000 euro? Po- Për shka? Po kur s'ki ti? Po? Pse pa bojsh darsëm atëherë? Një me. Mos bën banke. 3000 euro i kom dhënë muzikës, sa i kënë lyp, që i basa para ty 3000 euro muzikës, ty shka të shtike me gjujt aty para qishë sa mujshe, a? Po që është duhet me kall. Një me. S'ka bën nipi pra aq. Po? Pra, pse që e pshe agjës ti 2000 euro, me më një mu pak masi pi dojke agjën ka shumë, që e agja syl 2000 euro, me më pështu mu. E pse s'bëjshe ti te shtëpia apo shkojshe në banket? Një Ka me. 30 euro aty karrikën me pagu për Se se person. qitë shë një, se se dhënë, kur që me kësy mja qitë 2000 euro, po muzikës, muzikën e ku pagu une. Dhëndri dhe nusja nuk e dhezin atmosferën, unë e dhezin atmosferën. A po, e po, e pup, e pup, a pa, va, va, tu daldesën krejt. Unë e më ta shretu darsmën tyje. Shike, jo, mëra ti me qitë qallum aty u qodh, me qitë qallum ti të gjujt pare muzikës. Po, marrë po të qafën. Qysh bra gjasyl? Unë e kishë po më livdojsh në sen, ti po bojsh fjalë. Ta zbardha fytyrën e syt mysafirëve aty. Shka më të livdu marë aty, e? A di shka? Qu paguma që të birë, mirë me edhe një qetër, edhe pa që donë, se s'kom pare hiq mo. A përshe? Hehe, ku ka met pa pare tash, po, se prom sa mujshe, shit që qallum aty rap, rap, që o, nej mo, o, nej mo, po isha largë, s'po isha më thonë. A di shka? Tash ti qu, shko te muzika lypjo paret e të qyrë, da pare, thuj se met pa pi bira, e pa pi dohon, i kum hargjit kret juve ju kum qit. O, mara sarhosh, mara qallum gjik, po të qafën hec. Qyre. Qy më 2000 euro ja qita, po pik po limin lejës. Hajt me se i që zoti apet, hej.